Barna jeshile, barna jeshile, barna jeshile, me rob shpiori mo. Po kush ka i çak mag me ta skuqim këtë jeshilen, se shive se e kam bo. Ku kam zemrëpit më më vdek, no, u e nashur atë. Ua, mo lale! Po t'i kotë ka t'u mbajt t'u pat ka në ta mo lale. A do t'kojmë të pajtojmë i me ata e? Jo, mo lale, jo, mo lale. Po t'ka do mo lale t'i fja. Jo, mo lale, jo, mo lale. Po t'i kita fu. Luj mo lale, luj. Ju nuk keni til, nuk keni bet. Nuk keni bet. Jeni fiktuar e nuk dini t'a toni. Mo lale, po po mo lale me këtë kong mo lale. Po ne po na ikën truni mo lale. Po ne s'kena barna u qa huna mo lale. Ty t'bo zemra. Me knu më lale, qa bo më lale. E lale, a ke ti gare ti lale? Jo lale, vetëm çak moku më kanë gjetur. Po ti lale, ke për të mbull ti gare, nuk e ti gare, atit ke ti gare. Po jo më lale, po t'ja u kërkojmë aty. Po jo, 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 Ti dhe letës është rrë dhe jo nga kur. Ej, me rovë shpia, gjithë të qak magme. Jo, e se për e gjemë. Po në e ku zari më, kush më mori atë të qak magun që kisha? Po në të qak magun të avoda unë të e zemre. Uaj, që avon dhe emri nori si qak magun. Zire më mreza. Po më avodhi kjo, abla. Uaj, po më zire më mreza se na i ku pet la fare. Avodhi qyshje, e zemre. Po mire pëse si marim qak magun. Jo, me qaku ti me. Po tja kishim marim. Mere më mesin. Lale, mund të na i kërkoni ne, po të doni te. Nuk e te jemi njërës pa til, pa bet. Edhe të jemi fiktuar e nuk dim të atemi për të mbull te. Jo, jo, jore. Jo, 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 jo. Po miku mirë danohet për të pirë më plango. E, fësë noli, fësë noli. Jo, zemre, jo, jo, zemre. Po t'ja marri më vlajt, e këshim marri një qak magë, vlajt, qysh jo, da një tjatë. Do t'i hani këto cigaret, se s'kemi që të bërë. Kur të ju, po të doni të pini, ditka mund të pini gadin e takmakut. Njërës pa til, pa bet, jeni fiktuar e qa që i boni a ime. Pate t'ja mori më lale, pate më lale se nuk o turp më lale, ose edhe mund t'ja vjedhi më lale se me vjetë cigare në libra që flasin për cigaret nuk o turp më lale. Po më lale, pate më lale. Po javoda unë këti një cigare e për, të mbull po pata javoda dhe vete time dhe dhe e piva! Bita pa tigare, pa ti. Dijon, aja mori më lale, se edhe trim këshu më lale, nuk ka lezet më lale, po jena shqiptar më lale. Bravo, lale, ta bukur ke fol më lale. Zemre, zemre, edhe shqiptarët janë vlezër, zemre, i ndajnë gjerat me njëri tjetër. Po, se jenë të bashkuar, jemi edhe më të fordë. Po, zemre, se bashku, se bashku të ecim bashk në partijet. Po, ecë, bravo, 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 dhe se më na provoje, provoje. Provoje herë si jo, provoje e me rovë. Provoje, provoje e me rovë. Tim, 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 tim. O me si po ju duket kuj mali i onë. Super me lale. Bishfam. O lale. O më banë, o banë. Kuj mali i këtyre. Pa t'ka tum t'il edhe tum bet. Vetëm të këta jam fiktuar e nuk din t'a tonë të. Priti qikon, më lale. Më në cifra, që kam? Kushma mori qak mogun mu, më lale. Qa theti ma? Kushma mori qak mogun. Ui me rov shpije, kuj t'i thuaj du ti më plak. Për t'i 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 Lajmi më i shpejt në celularin tënd.